Islami është teologjikisht me kundërshtime. Unë besoj se është teologjikisht me kundërshtime në shumë pjesë, por do të shohim një nga këto pjesë ku Islami teologjikisht kundërshton veten e tij. Pra, e thënë ndryshe mesazhi që ai përmban nuk ka kuptim. Ateistët mund të thonë se nuk u intereson për Jezusin, por këtë gjë nuk mund të thonë në asnjë mënyrë muslimanët. Kjo për të vetmen arsye sepse sipas Islamit Jezusi ka qenë një nga 5 profetët më të mëdhenj që dërgoi Allahu. Gjithashtu Kurani thot se duhet të kthehemi dhe të analizojmë atë që Jezusi thot në Ungjill. Këtë gjë e lexojmë në surën El Maide, surën 5 në vargjet 46 dhe vargun 47. Ne vazhduam gjurmët e tyre me Isain, birin e Merjemes, vërtetuesi të Teuratit që kishin më parë. Ati i dham Ungjillin, që është udhëzimi drejtë dhe dritë, që është vërtetuesi të Teuratit që kishin pranë, që ishte udhëzues e këshillues për të devotshmit që i thtarët e Ungjillit të gjykojnë sipas asaj që Allahu e zbriti në të. E kush nuk gjykon sipas asaj që Allahu e zbriti, të tillë janë mëkatar të dalë jashtë rrugës së Zotit. Gjithashtu, bazuar në ato që shkruhen në Kur'an, Jezusi pati sukses me predikimin e tij dhe se nga këto predikime ai bëri dishepuj. Madje thuhet që këta dishepuj ishin musliman. Dhe këto i shohim në surën Ali Imran, surën 3, në vargun 52 dhe në surën El Maide, surën 5, në vargun 111. Në surën Ali Imran në vargun 52 lexojmë: E kur e kuptoi Isa vendosmërinë e tyre në mosbesim, tha: Kush janë ndihmëtarët e mi për në rrugë të Allahut? Havariunet, pra dishepujt e tij, than: Ne jemi ndihmëtarë të fesë së Allahut, ne i besuam Allahut, e ti dëshmo për ne se jemi musliman. Dhe në surën El Maide në vargun 11 lexojmë: Dhe kur i frymëzova havariunet, dishepujt, të më besoni mua dhe të dërguarin tim. E ata than: Ne besuam, e ti dëshmo se ne jemi musliman. Gjithashtu në surën Ali Imran në vargun 55 dhe në surën As-Saf, surën 61 në vargun 14 në Kur'an thuhet se Allahu ju betuaj Jezusit që dishepujt e tij do të ishin dominues, të shumtë në numër, nga koha kur Jezusi do të ngrihej në parajsë deri në ditën e ringjalljes së tij. Në surën Ali Imran në vargun 55 lexojmë: Kur Allahu tha: O Isa, unë po të marrë ty, po të ngre tek unë, po të shpëtoj prej atyre që nuk besuan. E ata që të besuan ty, do t'i ngre lartë mbi ata që nuk besuan deri në ditën e kiametit, pastaj vetëm tek unë është kthimi juaj, e unë gjykoj mes jush për atë që kundërshtoheshit. Pra siç duket në këtë varg, Allahu premton që ndjekësit e Jezusit do t'i ngrej mbi ata që nuk besojnë deri në ditën e fundit. Gjithashtu në surën As-Saf në vargun 14 lexojmë: O ju që besuat, bëhuni ndihmëtar të Allahut, si Isa i biri i Merjemes havariuneve, dishepujve, u pa thënë: Kush është ndihmëtari im për në rrugën e Allahut? Havariunet i thanë: Ne jemi ndihmëtar të rrugës së Allahut. E një grup prej Beni Israilve besoi, e një grup refuzoi, e ne, ata që besuan, i përkrahëm kundër armikut të tyre dhe ashtu u bën nga dënjues. Pra në këtë varg shohim plotësimin e premtimit që u bëhet dishepujve në vargun 55 të surës Ali Imran. Pra, sipas Kuranit Jezusi është një musliman i mirë. Ai u predikon dishepujve të tij dhe Allahu i premton Jezusit se ata dishepujt do të jenë ngadhënjimtar deri në ditën e ringjalljes dhe Kurani thotë që kjo u përmbush. Këta ndjekës dolën fitimtar derisa u bën të shumtë në numër. Megjithatë, edhe pse në bazë të Kuranit thuhet që këta ndjekës musliman të Jezusit u bën fitimtar ndaj jo besimtarve, për këta ndjekës nuk kemi asnjë të dhënë historike. E vetmi e dhënë që ne kemi është dokumenti i Testamentit të Ri, i cili e ka përjardhjen nga dishepujt e Jezusit, por bazuar në këtë shkrim rezulton se këta ndjekës nuk kanë qenë as pak musliman. Pra mund të themi se bazuar në faktet konkrete, ndjekësit për të cilët flet Kurani nuk duhet të kenë mbjetuar gjallë. Nëse Jezusi do të kishte dishepuj musliman të cilët do të ishin ngadhënjimtar deri në ditën e ringjalljes së tij, dhe të cilët Allahu i ndihmon dhe i forcon derisa ata të bëhen mbizotërues në numër mbi ata të cilët mohojnë Jezusin, pa dyshim që këta ndjekës duhet t'i gjejmë të përmendur në të dhënat historike nga shekulli i parë e deri në ditët tona. Në Kur'an thuhet që do të jenë fitimtar deri në ditën e ringjalljes. Dita e ringjalljes nuk ka ardhur akoma, kështu që duhet të ishin akoma në qarkullim dhe të na tregonin për mësimet që u ka lënë Jezusi. Por për ekzistencën e tyre nuk gjejmë asnjë të dhënë. Por ndërkohë në Kur'an nuk lexojmë që Allahu të thotë: Jezus, ti ke dishepuj, dhe këta dishepuj do të zhduken më një herë dhe më pas do të vijnë disa të tjerë që do të jenë më të fuqishëm dhe do të korruptojnë mesazhin që unë dërgova me ty. Dhe pas kësaj një version i pavërtetë i krishterimit do të përhapet nëpër botë, i cili nuk ka ngjashmëri me ato çfarë unë ju kam mësuar. Allahu nuk thotë kështu. Dishepujt e vërtet të Jezusit ishin të vetmit që u bën ngadhënjues. Këta u bën superior mbi të tjerët, dhe kështu do të jenë deri në ditën e ringjalljes.
Nga historia ne e dim se cilët kanë qenë këta dishepuj që dolën fitimtar. Janë ata dishepuj për të cilët kemi prova të pakundërshtueshme historike. Këta janë të krishterët, mesazhi I të cilëve vazhdojnë që të jetë fitimtar dhe sot dhe kësaj dite. Dishepujt që u bën fitimtar dhe që mesazhi I tyre vazhdojnë dhe sot dhe kësaj dite janë Pietri, Gjoni, Andrea, Filipi, Thomai, Bartolomeu e Meral. Gjithashtu ishte Pali, të cilit Zoti Jezus I dha gjysmën e testamentit të ri. A I shkroj 13 nga 27 librat e testamentit të ri. Ishte mesazh I këtyre dishepujve që doli fitimtar dhe që vazhdon të mbizotëroj dhe të përhapet në për të gjithë botën me vrull. Dhe mesazhi I këtyre dishepujve predikon vdekjen, ringjalljen dhe hynin e Jezusit. Ky mesazh predikon që ai është Zoti I ardhur në mish, biri I përjetshëm I atit. Por ky mesazh kundërshton plotësisht Kuranin. Pra këtu muslimanët kanë të bëjnë me një dilemë. Dilema është kjo, nëse dishepujt për të cilët flitet në vargun 55 të surës Al-Imran dhe në vargun 14 të surës Es-Saf nuk kanë dal nga dhënimtari islami rezulton I pavërtet. Nëse dishepujt për të cilët flitet në vargun 55 të surës Al-Imran dhe në vargun 14 të surës Es-Saf kanë dal nga dhënimtar përsëri islami rezulton I pavërtet sepse mesazhi I dishepujve që dolën nga dhënimtar kundërshton plotësisht islamin. Një pretendim që muslimanët e ngrenë vazhdimisht është se Ungjilli është ndryshuar, por në këtë rast përballen me faktin se nëse Ungjilli është ndryshuar përsëri islami rezulton I pavërtet. Kjo sepse dishepujt e Jezusit që Allahu premton se do t'i ruaj deri në ditën e fundit u mundën nga ata që ndryshuan ungjillin. Por këtu ka diçka tjetër për të shqetësuar akoma më shumë. Në surën En-Nisa, surën 4, në vargun 157 dhe vargun 158 thuhet se ata që mendojnë se e kryqëzuan Jezusin thjesht u është dukur se e kanë kryqëzuar, por në të vërtet Allahu e ngriti pranë vetes. Në këto vargje lexojmë, madje për shkak të thënies së tyre, ne e kemi mbytur Mesihun, Isajn, birin e Merjemes, të dërguarin e Allahut. Po ata as nuk e mbyten, as nuk e gozhduan, por atyre u përngjau. Ata që nuk u pajtuan rreth ti, janë në dilemë për të e nuk kanë për të kur farë dijet të sakt, përveç që iluzojnë. E ata me siguri nuk e mbyten atë. Për kundra zi, Allahu e ngriti atë pranë vetes. Allahu është I plotfuqishëm, I dishëm. Përsa lexuam dhe më sipër mund të themi se nga ky iluzion u gënjyen dhe dishepujt që Allahu premtoi se do t'i bënte fitimtar dhe që I bëri fitimtar. E themi këtë gjë sepse mesazhi që përhapën dishepujt të cilët u bën fitimtar ishte se Jezusi u kryqëzua. Pra bazuar në Kur'an, korruptuesi I vërtet I Ungjillit është Allahu, sepse ishte ai që I gënjeu njerëzit të mendonin se Jezusi vdiq I kryqëzuar dhe duke I dhënë shkak fillimit të krishterimit. Pra siç dhe e tham dhe në fillim të kësaj videoje, Islami ka kundërshtime teologjike brenda vetes së tij, që rrjedhimisht nxjerrin atë të pavërtetë.